Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Falenderimi takon Allahu Azze ve Celle, atë e falenderojme për e i ti ndihme dhe falje kërkojmë. Salavatet i adërgojnë a Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, familjes e ti, shokëvet e ti dhe kretë muslimanve që ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Kjo është dersi 52 me radhë, që flasë me rrëtë 20 haditeve të imam në vevijut dhe kemi arritu në haditën e 20 me radhë. Herë në kalua falëm për këtë hadith, filluam, tash në kanë betur e pak gjëra duke shkurtu në mal hadithet, duke shkurtu në kanë betur e disa gjëra që mund në minë zjerë prej këti hadithet që e përmendëm herën e kaluar. Hadithi eshte që vjen prej Ebu Mes'udit. Thash, nuk është Ibn Mes'udi, po Ebu Mes'udi, kjo sahabi tjetër që falëm pak për historikun e ti. Tha se ka thonë pejgamberi alaihi assalatu selam, inna mimma adraken nasu min kelami an nubuwatil ula, i dhe lem të stehji thësë në mëshet. Ajo që ju ka arritur njerëzve, si me thonë klapa, gjenerat pas gjenerate, prej pejgamberve të më hershëm, është fjalla, nëse s'ki turp, po nuk u turpruve, bën që të duash, po s'po të turp, bëj që të duash. Kështë e ka vënë pejgamberi këtë hadith, e që thash hadith i shkurt në e transmeta në marë kështu në koleksionin e Bukhari o gjindës i hadith. Ky hadith, sikur që e përmen edhe Hafidh ibn Hajar në Feth, thëtë se ky hadith është që në të regon neve se që kje fjalla, po spot e turp, bën qka të duash, është e trashiguar fjallë ose gjenerat, pas gjenerate, e kërejt pejgamberve. Dhe të është një fjallë që kërejt pejgamberet jenë konë të pajtimit dhe kënë hecë si pas kësoj fjale. Edhe këtë kanë kërku për njerëzve, po spot e turp, bëq të duash, e kanë thonë kërejt pejgamberet më radhë, kështu jenë pajtu pejgamberet në që tonë thët, Ibn Hajeri. Dhe kjo jenë pajtu, dhe në të që numëri kërejt, numëri madhë i pejgamberve, që e përmendëm 124.000 pejgamberet, kërejt e kënë posur këtë fjallë, me thonë, po spot e turp, bëjqë të duash, pra që i kanë nëzit populatën e tyre, e në fund edhe Muhamedi aleyhi assalatu vesselam, e kanë nëzit umetin e ti, që të jemi, që të bëhemi njerëz të turpshëm. Kështu thëtë, dhe më në haqjerin, fëtë në këtë vend, thëtë një herit, kjo të regon se kjo nuk është anullu, nuk është anullu kjo qështje që ka kanë kërku pejgamberët të mëhershëm, ka mitë valide, e vazhdueshme, e kërkueshme dhe i rinë kiamet. Kjo të në thë se janë disa qështje, që shë përmendëm pak në herë në kaluar, janë disa qështje që kanë qenë mëheret, por ato më nuk janë. Kësi gjëra ka posur edhe në pejgamberve të mëshëm, se po, një pejgamber e kam posë në ndalu me një pjesë mishi, pezom, një pjesë ushqimi, ose një ushqim dishka, një populatë një pejgamberit, ndërsa ka orë pejgamberit tjetër, ajo i është anullu. Një pejgamber e ka posë për shumë të lejuar martesën me dishka matë afrëm, është orë një generatët ose pejgamberet pëstaj e kanë anullu ato, Allahu ja ka anullu, e ka martesën pak ma gjanë, ma lartë, edhe kështu në rrëtë shumë sene ko, por edhe në vetë umetin islam, ko dishka që jenë anullu, prej tyne për shumë tjeshtë, në fillim, pejgamberi aleyhi salat, usëm ka ndalu me shku mi vizitu vërët. Në fillim, ka ndalu me shku mi vizitu vërët. E pastaj, e ka anullu këto me urnën e Zotit, e ka anullu dhe, ka thonë, shkëni vizitani vërët, se ato ja u kujtojnë ahiretin. Për kosanë, ndërsa kjo dispozit për cërën fletë kjo hadith, se po spotet të tërpë, bëq të duash, kjo nuk është anullu kërë. Pejgamber, pas pejgamberi, ka qenë kjo e vazhdushme. Po, na i kemi përmbledhur disa pika që ka mujna me nëzirë, e përse shumë sen e ko për të nëzirë për këti hadithi. Po, veç disa qështë që ka mujna me nëzirë prej këti hadithi. E para, mujna me nëzirë ato se kjo hadith regon se sa vlerë të modhe paska, sa vlerë të modhe paska turbi. Për këta, po mos të kishtë e vlerë ka që të modhe, s'kishin me urdhru krejt pejgamberet, e mja më thonë populatave të tyre krejt pejgamberet që bëhun i njerës të tërpshëm,
keni musubanit pa turp. Por okej, okay, pejgamberi e kanë thonë, kjo hadith në mësën neve se turpi ka vlerë të madhe tek Allahu Azza wa Jall. Kjo, pastaj, sen tjetër që kanë nxjerrët prej hadithit, se kërkohet ndojherë edhe me të regu si për i thirësave, si për atyre që të rasin në fej, si për atyre që i të reguin familjarëve të tyre, të afrëmëve të tyre, mi të regu për vlerën. Mi janë të regu, por si të hadithi thash të regon për shpar vlerë ko. Por tash një hirit në nëzit edhe neve, mi janë të regu një të sa e vlevë shumë është turpi, sa e modë është turpi, si kur që në mësej ke pejgamberi, kur tha në hadithin që nxjerë Bukhariu dhe muslimi, tha el hajau, la jeti illa bi khajir. Tha pejgamberi me një version tjetër, me një hadith tjetër, që nxjerë Bukhariu dhe muslimi, tha turpi nuk i sjell njeriut vetëm se të mira. Me kohë njeri i turpshëm, nuk të sjell diçka vetëm se të mira. Po së turp njeriu. Kjo për në banë neve me konë për e atyre që ju flasin njerëzve për turpin. Bili, Ibn al-Qayyim në libën Miftah Darus Saada. Ibn al-Qayyim një për dietarëve, o ka gjë të maqëm, të mesëm kështë në ku, ai, kur na të regon për turpin, alim selam, për turpin, thët kështu, thët turpi është prej tipareve, është prej tipareve, prej cilësive, më të mira që ka njeriu, është turpi. Prej tipareve më të mira që ka njeriu, po se do njeriu, është turpi. Kështu e tha, kështu tha pejgamberi, kështu tha, më fani, kështu tha Ibn al-Qayyim, se prej më të mira, bili adi që tha, tha nëse një njeri, vazhdo në këtë vend, tha nëse një njeri s'ka turp heq, tha, ai njeri ka dol prej insanlëkut, prej njerëzis, moralit njerëzush, me thonë, ka dol krejt, ai si njeri figuran pastaj veç me gjak dhe me mish, kur gjo më shumë. Kështë tha Ibn Qayyim. Por nga kjo që u përmend, se turpi është shumë i vlefshëm, dhe një herit, duhet të mësojmë njerëzit sa rëndësi ka turpi, nuk do të kuptohet për i qësojnë ase është gjithherë turpi veç. Ka një herë duhet mu përjashtu, kur nuk duhet me posti për shembull turp, me ndalu të keqen, me urdhëru për të mirë, me post turp. E qort? Nëse për shembull një i juti, Një i afërm i juti e ban një të keqe, po ty të vjen turp mi thonë, mo, mëse ban këtë se kjo është haram, mo, mëse ban këtë se kjo është ndaluar, ty të vjen morre, ki turp. Në këtë vend dhe turpi nuk vlejnë, në këtë rast nuk dosh me koni turp shumë. Pastaj, ki nevojti për një për çështje të dijes, ki nevoj për do qështje mje, për do meselën apithim, ki nevoj me ditë vërtetën. E, nuk është tërp me shku me vetë njeriu në dijes rreth qasoj qështje. Se ko mundësi duke të ordur ty more, edhe tërp, duke të ordur i tërp shumë, plët meselë si din, po të tërp more, hajtë me staviti se more, me stapis hëgjen, se përmbana e ka dhe hërë që është nuk pedin, atëherë mbetën ato mësilët i si të i ditë heqë. Rritësh, plakësh, ndështëta edhe vdes me duke mos i ditur ato mësilët. Për këta, Aisha radiallahu anha, në një fjallë që nëzirë Bukhariu, tha, Allahu i mëshiruft gratë e nësareve. Nësare janë shukë të pejgamberit që në konë Medine, që ju kanë ndihmu muslimanëve dhe islamit, kur ka fillu islamin në Mekë, ata u shfaqen Allahu Azza wa Jalla që më pranu islamin, disa në Medine, dhe pastaj e pranu në dhe e kërkun, bili, pejgamberin, alihi, as-salatusam. Gratë e tyre, tha, Aisha, Allahu im shiruft, gratë e ensareve, tha se, ato nuk i ka bot turpi, munol, por e kanë pyt pejgamberin për çështjet e dinit. So që bili, na i qështje fort intime, e kanë pyt pejgamberin,
alayhi salatu wasalam, saqë Aisha në karasis, në veç që shko transmitus, transmituse e pyetjes, e ka orë marrë dhe pyetjen veç. Veç edhe pyetjen i ka orë marrë, salam. Nga që kje kuptuhet, se nuk duhet të ndalemi, për nëse ko nevoj mu bon ai pyetje, nëse ko nevoj mu bon ai pyetje, për çështje që ka si din, së është marrë, nuk është marrë, por pyeti njerëzit, nëse ka një çështje që ti nuk e din. Kjo, pastaj, nga që të botë për jashtim, çështja e morës e turbit që përmenda. Pastaj, kur tha pejgamberi alayhi salatu wasallam, tjetra që kanë nxjerrët nga që kjo fjalë, tha pejgamberi, i dhe lem të stahji fesnë më shet, nëse nuk ke turp, bën që të duash. Nëse nuk ke turp, bën që të duash, si është kuptu tashtë që kjo fjalë. Si është kuptu? Djetarët këtu, djetarët islam, kure kënë zbërthy që këtë fjallën, kënë donë ma shumë se një fjallë, dy bazike. E para kënë thonë që këtu e ka për qëllim pejgamberi alayhi salatu wasalam me nënqmu njërin, me nënqmu, për nënqmim, për tërheqje vrejtjes, vrejtjes. Në thonë, për spotet të banë qka dush, për me të nënqmu, edhe me të regu se kjo është e keqe dhe ndaluar. Kjo, mi po qiton për të nënshmim disa kanë guptu edhe në ato se të qkjo halet, të qkjo dyta, kanë thonë kjo i bjen ti banë qka të dush, se qka do që të bash hadithi pejgambi, për dhe me thonë, nëse s'ki të tërpë, banë që të duash, kjo do në të thotë, ti banë qka të dush se zotin pytje ka me të marë. Ti qka do që të bash, zotin ka me të marë në pytje. Për gjithësi para Zotit kime dhonë, ti tashti ma të vetën, për gjithësi para Zotit kime dhonë, dhe thanë kjo është e njëjtë, me ajetin kër Allahu asë Zotit ta, i emelu me shqytëm, innehu bime të emelu në basirë, jo punani qka të dëni, Allahu thanë Kuran, jo punani qka të dëni, Allahu ju shikan, në të qka ju e bëni, jo punani qka të dëni, Allahu ju shikan se qëfar bëni. Nga që kjo e nëzjarën thanë se, këtu kur tha pejgamberi alayhi as-salatu wasalam, nëse s'ke turp, bën që të duash, e ka o për qëllim, qka do që të bësh, Allahu në pytje ka me të marë. Kime dhonë për gjithësi para Zotit të madhëreshëm. Kjo. Pastaj kuptimin e dytë, që e nëzjarën për kësojna, thanë se, e ka o për qëllim kur tha pejgamberi, nëse s'ki tërp, bënd që të duash, praf, e ka për shëllim, kuptimi dytë, këti hadithi është se, ata njerë që s'kan tërp, mësë që ditë për ty në qka do që të vjenë për ty në mësë që ditë, se a i s'ka tërp, a i është i pat tërp, në i përnë i pat sipë, a i është i pat tërp, si është mënët me të fy, më është i pat tërp, ti është e bandë keqen. Qështë të dishti me thonë pejgamberi që ata që janë të paturpshëm, ata thjesht e bojnë keqen, thjesht të fynë, thjesht të shonë, thjesht të maltretënë, thjesht të vjellë, adë nuk e, kur që tragjike se zanë, thjesht të ullë në derin, thjesht të ullë reputacionin tanë, thjesht të këshume të nënshmunë mesin e djetra, qindra njerëzve, asë e ka delë. Thjesht, nëse i jepet mundësia, me ta, përveç që me ta grabit pasurin, ndoshta me ta grabit edhe familje. Sa i është i pat tërp? Për këta, tha pejgamberi, një kuptimi fundit që unë zjarë, për këti aditi, kur tha pejgamberi, nëse s'ki tërp, bënd që të duash, e pat për qëllim pejgamberi, alayhi salatu wasalam, se njerëzit që janë pat tërp, ata më sprit mira. Se por kërejt këqijat, zhdo e keqë, mënët me korë për tyne. Mënët me korë për tyne. Për ta tha pejgamberi, nëse s'ki tërp, bën që të duash, edhe kësi loj kuptimi ja kanë zirë, edhe Ubejdul Qasim në Selami, edhe Ibn Kutejbe, edhe disat e tjerë që s'pi përmendi se nështëta janë të ronda për juve. Por disa prej kësoj fjole, e kanë zirë edhe një kuptim tjetër. Kënë thonë, kur tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, nëse s'ki turp, bënd që të duash, e pat për qëllim pejgamberi e thëmë, mas pori, që atë veprim që ka ti për dënë me e bon, këshër,
atë vjen tërë prej Zotit për qatë veprim që përbana jo. A ki një trumore prej Zotit. Mos shka në imenje mo përbana jo, subhanallah, e kje që është kja. A pa shka menje. Dhe, qatë veprim, atë vjen një pikë more në mesin e njerëzve me bonë. Nëse veprimi jëtë, që nështë ati mendon që je ka banë mirë, nëse veprimi jëtë, stavron mendjen dhe zemrën dhe sprejkë kur gjohish asme thijen më dvogër të imonit, sprejkë kur gjohë, se këto zotis se ndalen, i bindur në këtë, edhe këto mu i me bo para miliarda njerëzve se kanë dërë që është halal dhe pranuar, atëherë bënë. Kështu dishti me thonë, pejgamberi alehi salatu e selem, ajo që ka mësojmë për i këti haditi, është edhe tjetra se pejgamberi në mësën në këtë hadit se turpi është pjesë e imanit. Turpi është pjesë e imanit. Thamë një hadit pejgamberi alayhi salatu ve selam se imani është 72 degë. Imani. Se më smenën njëni që ka vesh imani në njëjtë, si kur imani jetë, si imani një tjetët. Së janë këtë njëjtë. Ti mund të kesh me 70 shkallë për pjetë ose shumë kategori, njoni veç figuran imon, njoni veç i figuran si imon, i zbeh me njësishijet, a njoni të është i zi, trash i madhë, ose i bardhë, se përmë zi, i bardhë i trash i madhë. Pra nuk janë këtë njëjtë, për këta ta pejgamberi, a.s. imoni 70 e sa pjesë, e një për i tyne është turpi. Për që ta, në mësën kjo hadise nëse je njëri i turpshëm, Allahu të ngritë. Po ja bin një shambull, keni ndëgju për Uthman ibn Affanin, sahabi i ndershëm, khalifja i tretë, njëri i përgëzuar për gjennet, pejgamberi ka të një gjennet, keni ndëgju? Po, atëherë përgjigja është se, kë njëri ishte i tërpshëm, aq i tërpshëm, sa që i hastisi pejgamberi a.s. ishte ullë me Abu Bekri, në Omerin, ishte ullër dhe ishte si ullër si në krah, nuk leveske. Kur kërësit i ndërë, tëk tëk tëk, diqka, i thënë kusho, tha Osmani, radiallanu, tha onë jam, atëherë, kërë ndëgjë që është Osmani, u palu pejgamberi, u që u drejtu, i mbulej gënjët, pak që kështë posë të zbuluar, i mbulej dhe u drejtu. Masane i na, a ishja radiallahu anha i tha, i dërgumi zotit, o bashkërti jam, pse kur e dhe Bubekri boba jam, edhe Omeri që është të zveprove, po pse vish për Uthmanin kështu veprove levize? Tha, e si të mos kem turp prej një njeriu që meleket prej tina kanë turp. Pra këtë Uthmanin përshka këtë turpit të ti, është ngrit edhe në mesin e melekve. Meleket që si bojnë gjuna zëtit heq. Ju ka ardhë more turp melekve, kur ka kalu Uthmanin radiallahu anhu. Përta për ta për i gamësëm, a mos kem turp prej Uthmanit, kur me leket për tina kanë tërë. Pastaj, thot një për djetarëve të mëdhaj, Hasan el Basriu është djetarë të abeni, thonjë. Hasan el Basriu në një fjallë të menshme të ti tha, se një njëri tha që e ko turpin edhe e ko bujarin, bujarin, këni me ko bujarë, dordënës, tha një njëri tha që e ko turpin edhe bujarin, selen pa e ngrit Allahu atë njëri, selen pa e ngrit, nëse je njëri turpshëm dhe je bujarë, kështu tha Hasan al-Basriu. Ndërsa, nëse këshirë me bujarijan, nëse këshirë me turpin, veç me të fundi përmledhe hadithin, se ko shumë për përmledhe me kaqë, turpi kjo që tha pejgamberi, i është dy. Turp, njën është i turpshëm i lindur me atë veti, i lindur me atë tipar dhe cilësi. Njën e ka të fituar. E dalojnë, i lindur dhe të fituar. E kur flitet për pejgamberin alayhi salatu wasalam, a din si than? Për pejgamberin alayhi salatu wasalam, fjalët e sahabëve dhe selefit, kur falen për pejgamberin than, ai ka qenë i turpshëm, i ka pasur të dyjat. Edhe ato si ka lind me to, edhe ato të fituar. Që do të thotë, sa i përket asaj të lindjes, than ka qenë pejgamberi sikur një vajzë e re në atë zaman ka pasur një dhëmë të veçantë në shtëpi në saj, si lloj xhamie e ka përdorur. Edhe ka të njëjtë me një çështje ato, edhe i ka bën ibadet të Zotit. Tha pejgamberi në atë aspektin e të lindjes ka qenë sikur që kjo beqaresha me një çështë të shtëpisë së saj që ka i bën ibadet të Zotit, e sa i përket asaj të fituares,
është sikur kjo beqarisha kur ka hy dhondër. Kur ka hy dhondër, shkuen hy dhondër. Kështu thanë për pejgamberin. Pra, kjo dini jun e ka porosi që të jemi njerës të tërpshëm. Këto ishim pak që ka përfituam dhe nxjerëm prej këti hadithi me pak fjallë. Po shumë kuptim, tha pejgamberi, po spote tërp, bëjqë të duash, kështë hadithi 20, e një shala me hadithin e 21, e vazhdojna herën e ashme, lusmi Allahun të na falët në mshërën, lusmi Allahun azëvëgjën gjenetën e takon me pejgamberet, wa alhamdulillahi, rabbil alemin.